Njësitë e policisë së misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit arrestuan sot kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë shtirimtare të Kosovës, Hysni Gucati, dhe sipas organizatës është nisur për në Hagë. Ende nuk janë dhënë hollësi për shkaqet e arrestimit të zotit Gucati, organizata e të cilit në 3 raste gjatë këtij muaji tha se ka marrë nga persona të panjohur mira dosje të gjykatës së posaçme që dëshmojnë për bashkëpunim të saj me autoritetet e Beogradit dhe për si shtuhet karakterin e saj të njanshëm. Të martën kjo organizatë tha se një person i panjohur ka lënë dokumente që pretendohet se mbajnë akt akuza të përgatitura ndaj udhëzve më të lartë të ushtrisë shtrimtare. Zyra prokurorit të specializuar në Hagë që trajton pretendimet për krime luftën e Kosovë, tha të martën se është angazhuar që të hetoj dhe të ndjek ata që publikojnë identitetin e individëve që mund të thirën para gjykatës së posaçme. Operacioni i arrestimit që u përcollë me bastisje të zyrave të organizatës së veteranëve, nxiti pakënaqësi të një pjesë veteranëve të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Edhe kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramusha Adinaj, kritikoi mënyrën e arrestimit të zotit Gucati. Nëpërmjet një postimi në Facebook, ai tha se publikimi i dosjeve të gjykatës së posaçme ka qenë i gabuar dhe se do të dëmtojë më së shumti shtetin përfshirë edhe vetë akuzuarit. Tentimi për të krijuar imazhin se Kosova është e mobilizuar ta pengoj drejtësinë është i gabuar, tha ai, duke nënvizuar se Kosova nuk ka qenë dhe nuk është në anën e kundërt të drejtësisë. Ai u bëri thirrje organeve vendase dhe ndërkombëtare të drejtësisë për respektim të të drejtave të të gjithëve. Arrestimi i zotit Gucati u kryen një ditë pasi që prokuroria e posaçme arrestoi ish pjesëtarin ushtrisë shtrimtare të Kosovës Salim Mustafa në bazë të akuzës për vepra ndalim arbitrar, trajtim mizor, tortur ndaj 6 personave dhe një vrasje të paligjshme në muajin prill të vitit 1999 në një qendër ndalimi në Zllash, një zonë në lindje të Prishtinës. Zoti Mustafa ishte pjesëtar i ushtrisë shtrimtare të Kosovës gjatë luftës së viteve 1998-1999, ndërsa pas luftës kishte shërbyer në trupa mbrojtëse të Kosovës e më pas edhe në forcën e sigurisë së Kosovës. Ky është arrestimi i parë i kryer nga gjykata e posaçme e cila trajton pretendimet për krime të luftës dhe pas luftës në Kosovë. Gjykata e njohur me emrin Dhomat e Specializuara u themelua në vitin 2015 dhe vepron në bazë të ligjeve të Kosovës por me personel ndërkombëtar. Ideja për themelimin e saj pasoi pretendimet e ngritura në raportin e vitit 2011 të hartuar nga i dërguari i Këshillit të Evropës Dick Marty, i cili ngriti dyshimet për përfshirjen e ish kryengritësve në vrasjen e civilëve serb dhe kundërshtarëve politik shqiptar. Mbi 200 ish pjesëtarë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës janë marrë në pyetje që nga fillimi i vitit 2019, ndërsa më 24 qershor prokuroria publikoi njoftimin për ngritjen e akuzave ende të pakonfirmuara ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime të luftës. Hetimet, sikurse edhe ngritja e gjykatës dhe ngritja e akuzave, janë shoqëruar me reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë krijuara nga forcat serbe gjatë luftës së viteve 1998-1999, që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Organizata e veteranëve u ka bërë thirrje deputetëve të Parlamentit të Kosovës që të ndryshojnë ligjin për themelimin e gjykatës dhe për t'i siguruar asaj një karakter gjithëpërfshirës, duke ndjekur edhe krimet e krijuara nga forcat serbe. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.